Përshëndetje ju rujt Zoti për gjithë ju që jeni të apasionuar pas palestrës dhe doni një trup sa më perfekt gjatë periudhës së sezonit veror, doni të dukeni bukur në plazh, nuk keni nevojë, dëgjoni shpikjen time, s'keni nevojë të shkoni në palestër. Kjo në fakt quhet një shpikje alla katunarshe. S'keni nevojë të shkoni në palestër me provu dhjetra lloje të ndryshme girash, peshash, makinerish, njona, tjetra për të bo bicepsin, tricepsin, shpatllat, supet, këte këtu, këto këtu, kom, çdo lloj gjëje, muskuj barku, gjithçka, s'keni nevojë për 120 lloje ushtrimesh ndryshme. A, kjo quhet palestër alla katunarshe dhe vetëm me këtë mjet, veç me këtë mjet, ju përfitoni, urdhëro më ndiqni ju lutem, vetëm me këtë mjet, ju, up, pasha marru, up, Ja, ju jeni të gatshëm të boni aq shumë ushtrime brenda ditës. Ej. E shef ky ishte ushtrim për këmbët dhe unë e bëra kastile. Vetëm me këtë mjet keni çdo lloj muskuli. Nuk të në Instagram. Mos.